Mi lajmë, kur po më ndonë të që kamo bo liberalizimi i vizave? Mos liberalizimi i vizave është njërë absolute një qëndrim racist i bashkimit evropian kundër shqiptarve. Ky qëndrim racist lidhet me dy faktorë. Faktori numër një është mafia politike e Kosovës, që evropian dhe amerikan që nëronë halë me këta njerëz, të cilët për fatin e zitë këti vendi nuk u largun nga skena politike kur erdhi James Rubin edhe ju tha, a diçka, shkoni në pension, e keni kry misionin e juj, largonun nga skena politike. Kjo është faktori numër një. Faktori numër dë, bashkimi evropian edhe amerikant që prej aktit terrorist në New York nga ona e Osama Bin Laden është kriju në ekstrem një urrejtje antimuslimane. Dhe këta e konsiderojnë Kosovën dhe Shqipërinë si vend musliman. Dhe e shohin çdo veprim tek ne me një hezitim shumë të madh. Prandaj unë nuk e di se kur bëhet liberalizimi vizave për arsye se ato e di vetëm Brukseli. Nuk e din asnjë politikan. Çdo kush që i përgjigjet kësaj pyetje, lirisht mundesh me thon faleminderit që më rrajte. Kështu që unë se kam njët me rrajt, pa pare, pa zarë.